Jo, përshëndeti Shqipe dhe mirë se erdhët tani video re për gaming. Jena rikthy Shqipe me lojrat horror. Jena rikthy me këto lojrat që nuk e kena lujt për mutë. Nuk e di kur ka qenë hera e fundit që e kum lujt një loj horror që ka qenë aja me pastru. Dhe me thonë nga firma Lyxian që i bën atë lojrat edhe ka qenë një loj shumë horror. Sa që më ka dhonë trauma me thonë edhe dishish më ka dhonë atë shumë frikë sa që unë kum thonë mos kam e lujt lojrat. Edhe është titulli i lojës që nuk po mui mo atin. Mirë po, aje ka qenë vetëm gënjeshtër. Se ta lon ti nuk nalët me lojra horror. Kom pas që pak milon vetës pa uz dhe me lon pak anash horrorin sepse adin me lujt horror shumë truni njerit mundet se une po foli për experiences teme. Nuk është që po foli për dikën tjetër, po për vitje po foli që lojra horror që se lon non stop mundet edhe truni. Nuk e di që shmja u shpjegu, dhe me thonë mundesh me po gjona interesante notën edhe të frigu është në të regu. Mirë po mirë sërë dhe shqipe të loja Night Stop, që është ndalimi i notës. Night Stop i bjerë, jo mund dollë notën, po i bjerë të qysh e Amerikan ku ta thënë Night Stop e ka një kuptim që e shkën dit të një vend, të një pushimore edhe nolësh aty edhe bën në i sene, jo vesh mund nolë parsu ju. Kështu që është një loj horror, nuk është shumë e gjatë. This game has no save feature and is meant to be played in one sitting. Okej, okay, nuk ka po thot kjo loja që e bën save atin. Ku të thot kështu i bjen që është nuk ka shumë e gjatë edhe kryet dhe më thonë. Every year, thousands of people go missing along the United States forests and roadways. Some disappearing without a trace. Neither them or their remains ever being found. Po thot çdo vit mira njerëz humbin në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Është e vërtet, shipe që humbin. Është e vërtet që humbin, shipe ju e dini që edhe only an hour more to go, edhe newer, edhe mborritën po thot. Okay. Should finally be escaping all this damn current zone. Edhe pak po thot ka me kalu këtë fërë misër kalamuqin. Ok, jam të uvozit. Muj pak me pisak. One of these days this bridge is going to fall out and kill me. Një dit po thot kjo ura komu prishe, komu mëmyt mu. Ok. Dhe me thon shipe na imi të shku në shpi me sa i dyune. Me makinë. Ok, një rrugë shumë e çuditshme, a pasha zoti më më thon. Mirë po shipe ju e dini se, hi. Ju e dini shipe se në Amerikë për një me shumë humbin. Pasha zoti, në është e vërtet ky sen, kjo është. Ha, that's weird. I don't remember there being a gas station here. Ajo është shumë e çuditshme, unë nuk e kam menduar se këtu ka petrol atin, pum benzinit. Ok, do më thon po nalna për me mbush kirrën, a? Okay. Exit. Okay. Apo vesh pak me rrit sensitivitin, çështo. Okay. Okay, ta mushmi pra. This gas pumps looks old. I guess I have to pay inside. Po duket po thot shumë e vjetër kjo. Duhet më shku mrena, po thot edhe mi thon aty ne. Okay. Dhe me thonë nuk përmusha me vrapua, po duka me ic. Okej, okay, shikone shipe e në nol. Në pun benzinit diku ku s'poti. Okej, okay. Open door. Hello? Oh, pak muzik, yes! Okej, okay, të këshu i mos kone sen të mirë me ble rrugës me hunger. Okej, okay, nuk e dip se s'pëmuj me vrapu, po beset që nuk na duhet me vrapu, sa është puna për me vrapu. Ok, qka i prate ky që punën këtu? Looks like no one is around, they must be in the back. Që shpashijet kërkush nuk kanë këtu po thët, të punu. Nashta janë po thët që të mrena, që të nashta janë. Hello? A kërkush sa shtu punu këtu a? Locked back door, është e mbyllt. Ha? Shpak, mduko që është që kjo një qelës. No, I just need to find the restroom. Okej, okay, tash du të me shko me gjithë banion, po thot. Okej, okay, banion ja ke që tu mduko, ta?
Hello? Ok, jo, s'ko ka kje ban, jo. Mos është që nina, ok, që shatina është ta mundet më kon. Ok, nuk e di shipe, po diçka e që di shime ato më ardhë. Mos më kon njerëzit këto. Po menaj, si janë të punu kërkush? What? Pse si janë të punu? Ku janë? Ok, hopa. What? Qka më shke shenjë këtu mërë? Shenjë a dreqit? Sa ndikush mas me je. Ok. Me bon urinën po thot, ok. Nice, nice, I like this. Oh my god. Oh, unal. Shit. Që mra lo kukën të pshur. Nale mërë pshurën në gjys. Ha, që vetë kukët të pshur, pshurra. Ok. Dikush e ka nëllë dritën. Oh, what the heck? Pse më të po kur gjo mërë? Qa onë që kja? Onë është një tape, onë është një kaset. Oke, që të ku ka një kësik televizor, një DVD për me shtina shta qëtë kasetën me këshur... A bon me këshur qa onë kja? A, unë e tash ku kom kjo, a? Dhe me thënë të që ke kaseta, kinë se me këshur që ka ndodhë, po unë e jem të e lujtë rolin e kasetës, shikëne. Dhe me thënë ku ka 1985, ti që shurë ora 11.13. Ku kom të e pastru që të farë gjokin, what? O burë, a bën me ditë që shmërë të pastru gjak në punë benzinit? Ok. A, do të me shtin nui. Aha. Nuk e di qëfar punë është kjo, po që shpëshirtu në pëtu ka me boma shumë punë se sa mi amush vetëm kjerat me benzin. Dhe me thonë, kam punë të lojlojsh me shipe këtu, për ju këtë që nuk e dini. Nuk është vesh për me... Po, s'ka lojloj punë benzinit. Si dhe mas që qëton ma të frikshmen me bo, me pastru, që është vendi me gjak. Ok, mu i mu thonë që është në qëtë kasetën për s'ka ndodhë dhe shka shumë e frishme. Ok. Ok, tash më ka qitë në tjetër ven. Aha, tash me pastrua dhe venin tjetër, ha? Holy mother, hello, hello, ok. Onë gjithë që kanë regull, gjithë që kanë regull, s'kemi që mu friksu, s'kemi që ka mu friksu, jena në pun, okej? Jena në pun, shipe. Ka gjak, po kësa hire konvendus që me prej pësek, me prej një bik, një dem, edhe konvendus... Edhe... Ta shmë qitja pet tjetër kun. Shpak. Okej, okej, okej. Apet që ta sënët e njenj të jenë të dollë që ke shenja. Për do këtë shenja e Mary Mongës. Okej. Clean, clean, clean. Që shkesh të thonë që pe konvendus të pumpa e benzinit me e prej qatë mishin. Edhe për qatë shkak, onë shbon veni këtë gjak. Adin? Jo për di shka, po... Thoj isha ma mirë mësë të bajt gjak për josht, adin se... Shpejt për mushët. Ok. Diras për hopët. Oh my god. Moj me thonë se një ndër punëve matë vështire që e kumë po në erën, e? Ok, shpak. E kena dhe... Shpak, që tua do të me fshinë që to? A, dhe që to për mu isha me fshinja? Oh, ok, që to për tu ka pak ma shumë. Për nashkoj ka pak ma shumë ku. Me fshinë që to që është në murë. Ok, tash më qëtë tjetër kun. Ok, tash më qëtë kam banjo, ha? Ok, Shpak. Dera është e mbyllt. Shpak, që tu është një qekic, për s'pe merë këtë të farë qekicin, o bo, nuk i di. Që tu është një qekic, për s'pe kap, nuk pe kap qekicin. Dera s'po hopët.
Hape derën. Oh my god, çka ka e zomër? Ka tashu bon terror bur. S'jam të po kur gjon pasha Allahin. Oh my god, this is... Pasha zotin është të friksu shumë, ha? Nuk e di për s'kon po... Për që tu është unin qaj zonë, ja bën me këshu qa ka këtë? Oh my god, sa terë! A, dhe me thonë krejt që tonë, ku kom kohen unë të e këshurë në DVD, në kaset. E ta shë mune këtu, një që aty ku këshune, ku ardhën petrol. Oh my god, që apës ka ndodhë këtë petrolin mërë. Oke, okay, që të ku ka një drita. Esh pak, ta shune më dogo du të me gjithë. Ajo, cam recorder. E ku marë këtonë për me filmue. A, për me filmu. Okej, okay, vesh pak, dhe me thonë pi qëtu ku marrë dhe, po vesh pak kam qef me bon sigurt. Pi qëtu dhe me thonë... Ajo. Vesh pak, se është një rrugë është anena, një rrugë nena, vesh pak, kam e shku. Okej, okay, unë të ecë shumë ka dalë. Qkoj një herë që nena, ta shu qa ka. Këtu po s'ka televizora. Po menej, okej, okay, kyko ka qaj veni... Që kesh une, bese që këtu skina qa me bon, okej, okay, qkojna pro qenina. Okej, okay. Qëtësi shqipe, qëtësi shqipe, mësë bani panik, mësë frikësani, mësë frikësani shqipe, sepse veshjena to e kërku pak vendin, se që ka ndodhën këtë farë petrolit hamomit. Okej, okay, është një padlock. Edhe di që, mas pori zdi pse u nolat e që këtë farë petrolit hamomit. Search continues for Pan's missing woman. Kërkimi vazhdojnë po thot që kanë humbër 5 gro, 5 femra kanë humbër. Valla e di që kanë humbër 5 femra po... Nuk e di, a mujmi gjithon ata 5 femra. Por... Jem të e kontrolu... Oh my god, sa ngusht. Oh, kom e mdoll dishka për që ty në seneve. Oh, sa ngusht, oh, sa ngusht. Oh my god, sa ngusht. Okej, okay, një derë... Okej... Okay. Qa është më kjo vend këto? Po ma qatë mallin së kur... Okej, okay, qëto është një qontë, edhe një qontë. Dy qonta. Oh... Okej, okay, kja për me pastru. Do me thonë dikush... Okej, okay, qëtu ka me dalë dishka. Okej, okay, mbyllë kuka. Shpak, mos më thuj që kena orë na dej që tu për palidhje. Këtu që ka? Dikush është të kajt për që aty mrena. Shpak, a muj... A, o... Po mu isha me ullë edhe krytan. Se kom di që muj t'i ke luja me ullë kryt. O, ke ngusht, edhe që tu shumë ngusht. O, my god, kur po del që tu shumë ngusht, a? A din sa ngusht, mejc. O, my god. I rosh pishmonit qipe pser dhe aty kuj far petroli këtu. Oh my god. Po si do qoft. Na kena me dal pikti petroli qipe. Veq më zbëni panik. A më unë tash po du të më konë në shumë vigilend. Më shkod në ajë më shkod në ajë qelc. Adin. Okej okay. Oh man, oh man. Okej okay, qako qito. Huh. Bolt cutters. Okej, okay, ku marrë këta që e këpusin zinxhirin. Këta që e këpusin zinxhirin, që një litar ku kuka. Okej, okay, e ku marrë shqipe këta që e këpusin zinxhirin. Dikush ka dol pi derës. Oh my god, dikush ka dol pi derës. What the fuck? Holy damn! Dikush ka dol piderës, a i njët hapat. Oh, shit! Oh, zët, kush mundët më konë mërë? Oh, my god, qajem të po, kome ma nxit. Holy...
Oh my god, dikush ka me mangjit. Okej, okay, dhe me thon, me qata që e kena marrë. Okej, okay, pesha qaja dira u poska hop që atje. Qaja dira ku që u poska hop. Okej, okay, a bën me dit kush ka dol për qëtu. Hello, kushon këtu mrena? Ha, ku ka një karrik? Dikush u poska zgjith për karrikës. Multiple dead in a gas station fire. Shumë njerës kanë vdik të pumpa e benzinit. What? Shpak. Itore, shpak që përshuën. Itore of our limbs. It swallowed our eyes to build its twisted body. Okay. Dhe me thonë ma se kena morë që aton shqipe për me këput zingjirin që ata do. Në të bëse që kena me këput që derën që tu që është me që të farë zingjiri. Okay. A mujna me këput? Në shpak, pëse s'pe këput? Ok, nuk pe këput që tonë pëse që duhet me vazhdu të dira tjetër. Oh my god. Nuk e di shqipe po a keni po ka jerë kur tje me një ven. Edhe mënuesh me dal. Po vesh ju lutër zotit o zot edhe sa o zot edhe sa ko me dal adin. O zëtë dhe sa ko me dolë pjati vendet. O zëtë dhe sa ko me dolë pjati vendet. Okej, okay, ta shonsh që kjo dira që kena pos me hinë njëherë. Po është e mbyllt kjo. What? Okej, okay, atë pra. Mësë është për qëtu. Ha! Për qëtu ku ka, ha? Thaj e mërmo. Valla, nuk është na ide e mirë që e këmë thuj. Ha, në friza. Qa po shumër që atjeti shka? Pasha zote një femë në shtrinjët për toke. Me një kjesë në krye. Oh my god. Qa i ka ndohë kësoj me edhe e këmë di që... Oke, okay, që po i me të martë të femën. Dhe di që i e mbytët. I e vdikur po. Oh my god. Fa... Fa... Kushe... What? Që më që i kam bon? E në tja po shqipe komë më t'i ka të rohët. E edhe fytin e prejët. Nuk e di ha është e gjallë kjo më burë. Hello? Okej... Okay. Qa po më thët... Aha, mi kërku që ka këtu mrena. Ska kur gjonë që të... Kur gjo? Oh! E ka hop njën në sëj! Oh my god! What? What the? Okej, okay, tash kur ti hop edhe këta ty kutinjat e hop edhe synin tjetër ajo. Nuk e ti janë shfemën o djallëmër. Oh my god! So... Shumë e frikshme, ha? Tash nashta kur ta hop edhe këton kje kom i hop kret. Edhe durt kom i zgjidh nashta. What? Një qelc? Edhe dy syna. What? Oshtu zgjidh! Oshtu zgjidh! O jem tu ik! What the fuck, jem tu ik piq aty? What the fuck, që më të ndodhë mërë burë? Jo, dil. Vesh pak, tash duhet me shkua pet në tukët të... Vesh pak, nuk e di qaj qilë si a onsh për të qike dira për taj e nalë, që onsh me zinxhirë, mdoket për qëtu mësë është. What the fuck this is... Nuk e di, po e kumra... Jam, e kumra pishmonit. Kumra pishmonit qipe pse kumar me mush kjerën me... Oh my god, diçka jam toni për mas. Jo, okej. Okay. Oh my god. Nuk e di pse ku marr me mush. Çka ka çati më? Shpak.
What the fuck? Është pak të poshtë është një kësi fshare drunve. Ha? E qka me bon me këtë qarën e drunve? Aha, me ullë kryt? A jo, me është atu tapet me dalë jashtë. O, për me kësy pinaltit pusht? A je i sigur që me kësy pinaltit pusht? Mos po mytna? E shak, më zotë këti mi bon disha? Oke, jo. Duhet pinaltit me kësy pusht. Nuk e di ku janë vallajs. What? Pull, po thot me ngre, pull. Vesh pak, mos më thuj që unë e ja kum hej kryt. Pasha me qatë sharën që e kum pas. Holy. Holy fuck. Aha, okay. What the hell? Qërë mërë tëmë këta kaseta? Aha, mos duhet se cilën kaset me shti një... qëto? Aha, njonën duhet me shti që aty. Tani njonën duhet me shti tjetër ku. A jo, jo. Jo, këton duhet me shti qëto. Këton duhet me shti qëto. Nuk e dija duhet mi kombinu këta kasetet apo veç mi shti. Nga shta vesh do të mishti një herë. Oh my god. S'kum po sen ma të frikshem se qëkja, pa shas zotën e mal. Këta shem tash qa bëndoll. Okej, okay, që shpëshjet për du kam i kombinu. Ajne këto e po, për du kam i kombinu. Okej, okay, vetëm pak, se më duke të jem të ditë që kam e bon. Duhet me kombinu, që ton e kumë shti mirë që aty. Që kjo është mirë. Ta ne vesh duhet më duke të qëto me vendosë që tu. Vesh duhet më ja ndru venin, qëtyne. Që ton duhet me qitë nalt, atjetën duhet me qitë pushtë. Edhe, të me thëmë duke të bon, se për du kam e kombinu e si loj e puzzle, adin. Që tash më do këtë është që tash është mirë më do këtë. Oh my god, what the fuck. Oh! Oh shit. Oh. Që honë këtë gjak mërë? Shpak. A do të me vazhdo rrugën që anena? A do të më këthuj të që aja dhoma ku dashta me ima erët, po që su hapke? Okej, okay. Të shumë të asha po hapët. Holy fuck. A petë kena orë të ashtë kjo veni. Oh shit. Okej, okay. Veç mos të kam di... Okej, okay. Tu e cune edhe po muna lën dritat, ha? Shikane. Tu e cune edhe po muna lën dritat mas me je. Okej, okay. Spek thaj kryt për mas hiq pra. Se po i ktheva kryt për mas. Nuk kam qef me marrë në befasi shqipe. Që kur ta kthej kryt për mas me mdoll dikush atin. Shqiu që iqë ma mirë spe kthej kryt. I kërë s'po mu i pa i kthej valaj se. Okej, okay. Kena me shko që ati pusht. Nuk e di që ako me post ajo dirë po. Oh my god. Vesh pak, vesh po du me po që ka ndodhë në që ose nalëm në ven. Okej, okay, s'po nalë kanë dritan. Vesh kur po heci unë po nalën.
Okej, okay, pana pana udhëzan me shkute. O, të shkon të mas me e mërë? Pashallojnë të shka mas me e është të ecë, jem të e nini zobur! Shkon më erë? O, zëtë, të ma shpeti mrena? Oh, shit, o, rot, dira në tuk. Hape mërë dirën? Oh, my God, zëtë, jem. Ma mirë mas kisha orë të kjoj petroli. Ha, na u hap dira, me inqa t'i pusht. Ua, o njajt po ina pra, ama sa s'kena pun tjetër na, s'kena rrug tjetër, jo. Oh my god, sa terra është. Oh my god, e kum dit. Oh shit. Ua, m'ka jet pik, m'ka jet pik princip me këty kryt për mas, nuk jeti pse. Okej, okay. E u rraj venin e ngusht. Oh shit. Nuk e di ku e na të shku. A dolem për jo. Shon kje fem na këtu mërë. E pas ka një sharë ndur. Hej. A je mirë? A je mirë? Hello? Hello? Shpirt? A, po më thot mja ikë. Po më thot mja i kryt kësoj femnës. What? Jo mërë qëfar mja i kryt? Oh my god. Ok, pa tjetër shqipe, po tu ka mja i kryt. Vesh pak. Oh my god, ok. Pa, kje kryt e vete ka ek mërë? OU! Oh! Oh my god, oke. Dhe? Ja kjo është arsye shipe sepse nuk duhet më nalë në përpumpat benzinit natën, qose e shese kërkush nuk është aty. Qose kini me marrë najher lejen edhe kini me vuzit, kur të qëni me një vend që e shini që nuk ka njerëz mrena, nese mund një me vjell ato, ati kusosh në i njëri mrena, vesh e mush një benzin edhe ik një, apu këm të hajgore. Ka që ka qenë shipe fundi i kësaj videos, qose u ka pëlqy kar, u kon shipe një loj, s'ka pos jump scare në ftyr, po u kon atmosfera që më ka dhonë emocione. Nuk e kini i din kër e kum lutë këtë loja din qysh e kum pos një ndjenë se dikush është për mas, që që ajo është maj kjeqa. Kështu që shqipe edhe që e ka bon fakti në fillim të loja se shkujti që shumë njerës humbin në Amerikë gjdo vit, kjo është shumë e vërtet shqipe, kjo është fakt. Kështu që në që si kore shqipe kjo loja e frikshme, më kalzoni me një like, me komentu cili ka qenë momenti, apo në që se keni nëjsen me shtu për këtë loja, komentani më sarën që është më modha me bë subscribe, David Enoros, rritë zoti, edhe është pasu i felin të shqita, që të mune të një mirë pofshin, të shqimi shumë shpejt në video të rrallë që vinë, mirë pofshin.